cilat martesa kanë rezultuar më të suksesshme, ato me dashuri apo me shkuesi? Të dashuria me bab, dashuri kurvash, të jam, që ka të dashuria, po ka të dashuria në kohë, ndë e që pak e zëtë ndë e nëjtë borën dhe, të shi erdë në gapë maloke, prishën të jonë, në shkatron e vinë, të shi vetë në shkonë spital të mysin, të desin, shkonë spital të matonit të mysin, kusin. Të dashuria, dashuria ka vdes, ka dashuria, ma si të për mysin. Nuk kam, ose keni a pa zinë pa imon, nuk keni zëtë për e një halaldo. Nuk e një. Se që ju kam aku vetë ka jush, në zoni, libri në zoti, sa Allah, zoti, a imon, ju bëhëm të kërbonë. Aje ka kryu robin, aje e merë robin. Nuk keni për të dzuke të jetë, se keni... Nuk keni arë për dinë e imon, so. Keni a pa zinë e imon. Si që keni shpirë në zëmë, shukam të Allah në zoti. Pjo ma mollë ka arë, pjo ma i mollë ka për të, shofshi, ma fuq, në lau. Shkuesimi, goce. Jemi bërgjyshe. Jemi 2021 shi shkuesi, to. Me dashuri, do me. Po sigurisht, ja të dyja me dashuri, jemi ma. Ne jemi bërgjyshe, ta shkuesi. Gjyshe me dashuri. Faleminderit. Me dashuri, pa interes. Si pa interes? Po se në ka dhe interesat, do më të punë. Unë duhet marrë ty se ti ke para. Ti zdo se unë s'kam para ose ku di unë ca gjera. Pa interes, dashuri, pa interes. Dashuri për dashuri. Unë vetë jam bërtu me dashuri. Kam dashuru vajzën ma të bugër që më përqeu mu. Në më të tje pro, më të thëmë dashuri? Po, më të thëmë. Po të me shkoj si ndoshtë të një për familja më mirë? Nuk e kam atë përvoj. Nuk e di. Nuk e di e se kam me të përvoj, do të kisha i përvoj që... Që ta mërë në shkesi, të dojë të se në shkesi? Në varë, përqimi e shkesi, prap, nuk mund të nësë pasjo. E kam dëshuru zonin, më ka dëshuru, e kam kalu shumë një, të mba jetë shkëgjën. Sa të përkesi? 32 vjetë. Plus 2 vjetë, plus 2 vjetë fjes, 34 vjetë. Êshtë një të si? Êshtë, kam tjonë, është e bukur. Êshtë e bukur. Ne kemi të dyja. Të dyja, të shumë i dhe shkësi. E. Falim. Unë thëmë e shkësi. Se shkësi? Se i njofin të rindrit, dhe ku amarveshe me mirë, këtu pishët. Prishet më të shpejt me dashuri, më thëmë delë me sukseshëm. Ti vetë me shkojtësike marë? Ti vetë me shkojtësike marë? E me shkojtësike. Gjithë qka konë më në rrishë, më në regullë, më në... Tash, ka prishet më martesa shumë tash. Shumë ka prishet më martesa shumë. Po shumë. Ja, në ma mirë kohë në nëllë. Po pëse? Pëse? Ska, jenë më besuar një. Më të besuar? Në të besuar. Po tani pëse në kanë besuar? Në jenë tri. Po shkretë. O si tjetë më gjëra me di, më të këtë morë një 5-6 me shkesë. Ma mi me shkesë, si me shkesë, si me dashuri, një dhe është. Po pëse një dhe? Po nuk më përqe fara mua. Nuk më përqe se dashuria... Dashuria është të futu në vetë. A dhe ti këtë? Që do më dashuri? Dashuria është e bukur. Jo, në musë më përqenë. Po, barë. Ti këtë do më përqenë? Shkuesi. Që shkuesi? Po, një për më mirë familje. Kanë të rëshu dhe e koa. Po. A të dashur shumë që ishë dashuri në koa, po barë në shumë në njerë? Po, dhe diçka kam vjerë, se të dashuri.